Ditën e mërkur pas ditë, rrethore 17.25, në lagje numër 17, një mjet tip Volkswagen Golf me njyra të zezë dhe me targën A787 RZ me drejtua shtetës ilmenciale DK, ka eksidentua një shtetës i cili po dhe me biciklet. Mjeti gjatë të për të shmangur për plasin, ka ka përsyrë trotuarin dhe ka përfunuar brënda një objekt. Nërsa viktima pas për plasis, është marrë me njëherë dhe është njësur për të dërguar në spitalin rajonal të dursit. Nërkomë nësot se ka ndruar jetë gjatë rrugës për në spital, drejtuosi mjetit është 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 rruar në ambjetet dhe komisarajtë policisë durës për kryrë në vëprimit të mëtejshme më të Në vendjarë i kanë shkurë më njëherë efektivat e policisë të cilët punurë për identifikimin e shtetësit më sipërën dhe zbardin e rëthanëve të ndjarës. Pas disa orësh, policia ka njëftuar identitetin e viktimës. Në njëftimin e dhenë, policia bërë më dje se në lidhe me aksidentin në nëllër në lagjë nr. 17 durës me pasoj vdekje, ju informojmë se viktima shtetës si menciale AM 33 vjeq për nëmës në durës. Viktima ka qenë dukultur me bishiklet, kur është përplasur me mjetë e drejtur nga 26 vjeqari edhe kjo banuas të durës, jofta policia. Aksidenti dushot se ka nodhë nga një pagodisie vektimes, i cili ka prajë rrugën makines.